Shurit e Beluli me pëlqejnë shumë reperet, kreti dëgjoj. Këngëtarja e njohur që është një ndër artistët që mbanë skenën muzikore shqiptare tash e sa vite, Shurit e Beluli së fundi mi ka folur rreth preferencave të saj muzikore. Ajo u shpreset pavarësirë si takon edhe përfaqëson një zhanër tjetër të muzikës, pëlqen shumë edhe zhanërin rap, e sidomos ashtu siç e krijuin reperet kosovar për të cilët thasi dëgjon të gjithë. Qëta të rinjët krejt me pëlqejnë, krejt i dëgjoj. Pa marë parasysh, an pëlqejnë ikonge tyra ajo, por në përgjithësi repirat tonë me pëlqejnë se janë shumë të mirë. Kanë këngë të mira, pa marë parasysh ka unë jam, ka unë transmitoj të publiku unë gjdo gjë e dëgjoj, me pëlqenë me dëgju edhe zhonre tjere, si do mos këngë të repirave kosovar, u shpre ajo. Na ndiqni duke bërë subscribe kanalin tonë që të informoheni për lajmet më të reja.